Mirëmbrëma të dashur shikues. Sot kemi pasur një lëvizje e cila vjen nga jashtë. Deklarata e ambasadores amerikane zonjës Yuri Kim, e cila ju bën të thirrje kandidatëve të Shtëpisë së Lirisë që të mendoheshin se çfarë do përfaqësonin dhe gjithashtu edhe votuesve se për kë do votonin. Ishte në fakt një thirrje e cila godet haptas Shtëpinë e Lirisë. Le të themi tregon që Shtetet e Bashkuara nuk janë as pak miqësorë ndaj tyre, po ky është një zhvillim i ditës. Neve do flasim për lëvizje në përgjithësi, për politikën në përgjithësi sot dhe kam nderin të kem këtu zotin Myslim Murizi, ish deputet dhe njëkohësisht kryetar i Lidhjes Demokratike Shqiptare, Lëvizjes Demokratike Shqiptare. Zotin Murizi, mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëmbrëma, mirësevgjë. Ju pyes një herë për dashurinë e vjetër tuaj, për përçarjen e PD-s, si e shikoni? Mos jeri fundi Partisë Demokratike. Gjithë në lindje ju ka ardhur fundi atyre partive që përmbysën komunizmin. Edhe kjo është një arsye. Pra, tradita është ai reaksioni domino i gjithëve në vesh komuniste, ndoshta ka ardhur koha që opozita ka prekur fundin. Por unë se quaj përçarje, në fakt është një kthim me kam tokë dhe më vjen mirë me veten që koha më dha drejt. Drejta saj të cilën unë e kam lemruar që është në shkurt të 2019-ës. Pra, nuk është e sotme. Sot ka dalë majisja e plakës, ka dalë si përfaqe. Për publikun. Për publikun, por... Ju e keni parë krisjen nga brënda, nga... Qështë e djekje e mandatë? Pra, ishte një hap i pamenduar, i intimiduar drejtuesi i Partisë Demokratike, se nga kush, a i vetë di, dhe nga i grushtet nuk është rrethi që mendonin që në shkurt u dojnë mandatet, në 19, edhe në mars dhe bënin zgjedhjet që mandatet tona që do t'i ditim, flasht atyre që do t'i ditim, jotimin, që e qartë në qëndrimin dhe vendimin që kësha marrë me vetën, do t'a mernin ata. Gjë e cila nuk nodhi, jo në mars e në prill, por nodhi në atë si që kësha deklaruar dhe unë, që është ditën e parë që kam qenë prezent media, pas i refuzove djekën e mandatet, që zgjedhjet i shoh në ditën normale të tyre në 2021. Dhe pritshmëria e shumë individëve rreth tij, pra kryesi e vogël e bashës, që do të merrnin mandat pasi tiknin ne të keqt, do vinin këta të mirë, u zhgënjen më shumë se sa pjesa që dorëzuan mandatet dhe që sot nuk janë më deputet, fal një prerje mbes apo një mashtrimi rrallë të leadershipit PD-s gjatë kohës që ata dorëzuan atë mandat që kishin. Në farë mënyrë atyre që dorëzuan mandatin, nështë ajo të gjithë për atyre që kishin e kontributën Partitë Demokratike, ja u kishte borgë Basha për ti rreshtuar në listat fituse të Partisë Demokratike. Pra, unë e kam para njerë që është në shkurt mars 2019, bile pak më heret, që është në 2018, kër ne filluam të përdorim parlamentin si shkollë nate. Po të kthehesh mrapa, që është nga qeshori 2018-ës, Partia Demokratike, grupi parlamentarë, bashkë me aleatët, prej 23 deputetësh, nuk pa të shku në seansa. Gati deri në ditën limit, kur plotësoheshin 6 muaj, që ishte 23 dhjetori i 2018-ës. Pra, majoranca mblidhej në parlament, ne mblidheshim në për hotele, në për motele. Ihen hotel Shkodrës, ihen Elbasan, ihen Vlorë, se qa loj, varianti ishte e, nuk jepe do të dumë, por që në çdo hotel ku shkonim, bëja pyetje qa varianti është kjo që po bëjmë. Dhe për ironit fatit hymë ditën e fundit, kur normalisht skadon të a fatit 6 muaj, nuk duhet këshim hyë atë ditë, të ja këshim në Ramës dhe Mazhorancës të na i dihte mandatet nëse do të guxonin. Dhe hymë në kundërvesh me kohën, sepse studentet ishin greju në atë kohë. Pra, morën dhe nga kesë të kë studentet në përmjet tyre, të kë mështetësit e tyre, që ne nuk kemi halën e kejtësimit të gjenje studentave të qëqëris, por hymë ditë në fundi se nga digje mandatet anë. Pas ta një muje gjusë me vonë. Dhe dorin akuzat që ju digje të roga, në atë ko juve dhe thasë sa merte faktikisht një deputet, dhe më thë nuk ishtë ndojnë shumë... Po, për më shumë se sa roga në shtato beneficet tjera, jo imuniteti, jo pozicioni, jo influenza, unë e kam thënë dhe në shta jam në pak politikan, jam shumë i drejt për drejt. Pra deputeti nuk është në opozit, që t'jemi të sinqertë. Të pak nga ana ekonomike? Jo, ekonomike është 1.134.000 lekë në shtë, merë një të shtatën e rogës të anagodit, për shemë, deputeti.
Tani merr 3 herë më shumë se Meta, 4 herë më shumë se Rama, 7 herë më shumë se deputeti. Kush është ky? Drejtori i Fondit Shqiptar të Zhvillimit, ose Benet Beçi që ka qenë. Po. Ke Keshi ose ai tjetri ose Tes? Beneti e bëri për hir të popullit, që iku erdhi deputet, domethënë. Po, po, dakord, por që sot po si ata që na vinë nga jashtë, po, nga rroga nga 10.000 dollar, edhë vinë këtu të punojnë për 500.000 lekë. Pra, tek pjesa ekonomike është deputeti është dy herë më shumë se sa mësuesi si pak. Por duke qenë që e gjithë politika është trafik influence, ke mundësi të jesh 2-3 herë në javë me antar qeverisë, angazhohesh nëse ke dëshirë për të marrë ndonjë punë aty që kanë votuar, nuk bëhet fjalë se këta shejtanë e përdorin mandatin për fëmijët e vet, për bashkëshortët, për baçanakët, për kunetrit. Pastaj kaq që kanë rrethit, nuk shoh. Dhe po t'ja u shikosh në këtë demek skandalin, por mua nuk e quaj skandal, më bë mirë që dolin pa tabela e pagave. Po ti shifet gjithë familjarët e këtyre punonin këta institucionet që quen si dytësore, por që kanë rogë shumë herë më të lartë sa kryeministri, presidenti, kryetari i kuvendit, deputeti. Pra ka disa benefice qenja deputet që të hapen rrugët. Pra nëse si qytetari thjesht do dush të shkrush 4 herë ta lames, po të marrë një emër kot, apo doganës, apo tatimeve, si deputet është më ndryshe. Pra nuk është thjesht vetëm ajo rroga në i farmë. Pra u këmgull që të merej prap ajo fuqi e lanëm në rrugë nga qeshori 2018 deri 23 dhjetor, dhe pastaj për çudi si rrufen qell të thatë në 19 shkurt u mora ai vendimi drastik i cili e hangri e greu pjesë deri sa ra kalaja më datë 9 shtator. Pa drama për para, por i patën vënë kështu huaj majtës DNI i themin atë muzeqes për të mos ishin prish dhe melet. Zoti Murizi, ju e keni qenë brenda. Unë kur nuk e kam kuptuar këtë taktikën 32 vjeçare të braktisës së parlamentit. Kjo është herë e tretë, no? Me të thënë drejtë. Jo, e përdorët edhe PS-ja. Po pra, herë e tretë me gjithë PS-n. Braktisja në afatet 6 mujore. Po, po, dhe nuk është puna se braktisin, se vendrojnë lideret e drejtimit të subjekteve politike që mendojnë se po sjellin një gjatë madhe, një risi. Por unë në habitem pse nuk mësojnë. Se në 31 vite, kush ka braktis kuvendin, ka hum. Pra nuk është se ka fitu. Braktisja e parë ka arë nga PS-ja 96. Pas ta i ardhën dhe u detyruan të futën atje, të morin në i pjesë qeverisë, mas i këtu ishte bë mishmash gjithanej. Po ju në 97, Partia Demokratike, 97 dhe 98 teorikisht kishin një sebeb. Pra, ne 97 ndonim nga parlamentin se u plagos Azem Hajdari në parlament. Ne i farë mënyre, pashka se ishe vendimi politik, por mund ta tek ndërkombëtarët, apo dhe tek shqiptarët e pa informuar në atë kohë si që janë sot, mund thoje që ore ne kemi marrë vendim që të hymë, po kam frikë deputetet të shkojnë mërëna se i plagosin pistolet, se u plagosin ku vendaj, në atë kohë ka qenë si cowboys atë hymë deputetet me pistolet mërëna. Nuk i di, a ishen komisarat, a ishen parlament. 97-ën deri kur ndodhi kjo e 18 shtator, edhe më përpara. Në 98-ën pastaj u vra Azem Hajdari, një motiv që ju vra një nga themeluesit, lideri më thet thashë, po prap nuk kemi kurrë, s'kemi marrë vendim për të djeg mandate. Pra është shumë i veçantë vendimi i shkurtit 2009. Po, po keni dalë me muaj të tërë keni dalë nga. Kemi dalë 2 muaj në mënyrë drastike, pastaj un kam qenë sekretar i grupit parlamentar, pasi trajtoi Genc Pollo, që kryoi PDR-n, me Eno Bozon, Ferdinand Xhaferrin, Leonard Demin, Tritan Shehun, Ylli Vesiun, një spast, ikën ta, edhe unë jemi një gjana kryetarë, unë ishte sekretar. Shkonim, por jo të gjithë në kuvend, pra, i strategji për të mos e përfil rëndësinë e institucionit, për deri sa në anodhi kjo. Pra, nuk kur, nuk asin, nuk mungoj 6 muaj, dhe në muajin e 4, pra ma se shkonim 2 veta, 3 veta, bënim deklaratë dhe ikim, pra nuk mund të quesh braktisje totale, në muajin e 4 jemi të detyruar që të hymë që gjithë. Ajë që këshim mjelë, 19 deputetë, 24 ishim gjësej, në 97-2000, e kemi hyë adje. E gjitha të bënit ka që zhurmë, sa që duke që të zhurmë që të 5 jetë. Po sepse kanë qenë njerës të votuar nga sistemi majoritar, dhe ishin njerës që kishin... Me brumë, kishin diçka mbrapa. Kishin peshen e votës e drejt për drejt të qytetarit të ka i mandat, dhe më shumë pysnin se qëfar menonin qytetarit e zonës, se sa qëfar menon gaz bardhe me lull bardhe, më shumë, sot, se këta janë temruar, këta të sotmit. Unë e kam thënë më herë, edhe pse kam qenë vetë 4 vite e 2, mas 2009, mas prilli 2009, 8-ës,
kur Berisha me Ramën prishi kushtetutën, deputetët janë punëtor të partisë Kuvend Shqipërisë. Janë deputetë. As i voton kush, as kanë garë, as kanë peshën e votës qytetarëve mbi vete, as njënë përgjegjësi dhe obligim apo detyrim moral apo njerëzor për premtimet që bëjnë, sot i ka bërë partia, dhe po ti shikosh ndrojnë si e ndacak, 4 vjet në i qarë, 4 vjet në i qarë, se dun të humin gjurë nga mashtrimet e paftyre që kanë bënë gjatë fushatës në atë zonë, pa nuk ose janë deputet. Dhe kanë qenë njerëz, kanë qenë 97-ën, më falë dhe pak sekonda, kanë qenë njerëz që si kanë ardhë, nuk i kanë marrë prej flokësh në Partinë Demokratike. Pra njerëz si që vinë ta galaktikët, e përmenë e njëti, Beneti, për shumë. Shmërzit shumë e se kam thanon me, në jargun tim, që erë nga kopi e shkojt e gopi, se erë nga kopi të këpëdeja, ishte 8 vjetë drejtori i Fondit Shqiptar Zhvillimit, si prurje, si galaktik, të që shkojt e pëseja. Masi ne të dhe 6 vjetë... Dhe kandidat për IPD-s në zgjedhjet e 2013-s. Në shta. Ka qënë. Në bajmë në debat televiziv, ka dalë në kratë djali i Talis Pahis, Bas Pahis për balë... Kam qenë deputet, ka qenë kandidat për deputet dhe unë 2013 nuk më kujtohat. Zota kesh ndjekur si fushat se ke pasur halin tënë, kam qenë vetë fushatat të një një, por problemi është që, pra erë dhe si të prurje ere, ta Luli, Majlinda, Grit Roj, Andi Beli, Ermal Hasimja, Henri Qili, Kajsia, e i tufta galaktikët dhe ngellën, vetëm Luli ngellën. E ka një gjithë, si që erdhën një këtë. Shbela e madhe, e si fmi lastuar që e rritë duke e mashtruar që gjithat mirat vinë nga babagjyshi vitit rritë dhe nuk e ka haberin nge punaj. Nuk e di. Dhe kështë nërshimi i grupit të vogël, por që unë e kam shumë nostalgi për mirë, pjesën e 97-2000. Ishin njës që kishin kontributin Partitë Demokratike dhe të dile deputet 97 me Partitë Demokratike, ishte më keqë se sa në 25-ën me balin kontara me Hamid Matjanin. Fraqim realitetit. Shqipëria mbaron të nga vaj. Shqipëria kontroli qeverit. Katër prefekturat e jugut, i deputet i fundit i Vorja Pirit isha unë. Pra i federatës bandave. Pra Fjerë, Berat, Gjirokastra dhe Vlorë, PD-ja nuk vund do të kandidat. Jo të kishte deputet. Në Tiran nuk mori asnjë deputet. Se nuk i din këta. Birë për t'i ka nara këshu nga, që i ka marë Berisha, qa i thot, i njoftën palon shkurta, qa me shapë, qa me akullore ndorë, ta me nëjë që ka qenë gjikon beharë kjo punë. Në Tiran, e kërë njojën që fletë për shemë Lulli ose Gazi, apo këtë u Jorita, për 97, më vjenë të kemë vese lëvisë me vete, më pretë barku. Si t'i nga 97, me e kësi dolin balotash nuk fitoj të të lapra, ishte kryeministër. Asë një deputet nga 19 zona që ka pas Tirana. Të se di asun, të fakt, nuk e kisha... Ka marrë dy deputet malësit më dhe, po të themë unë, 6 Shkodër, një humëm, fitoj lek Quka Gjetramet, i pëses, 8, Paltaj që i balotash në Mamurës, 9, Fred Gjaferi 10, Azem Hajdari, Emin Gjana Gjevdet Mehmeti dhe 3 Lushje. 6 më deputet, Tirana asin deputet. Pra kjo, Elbasani nuk bëhet fjalë, Korqa, Jugun e nukun, Leonard Emin e Manimin, ka hytë deputet nga listë. E qunë, se di arrahën angjirosën, por që e qunë ka kandidatë dhe nuk shkoj fare. Do një diri ke, ku e shkaza Italia sot, edhe tha që më kapën panda, se e akuzun në atë kohë gazja, do e këshurit vetët. Kështu që kërë njoj këta që flasim për 97-an e që thonë, jo, 97-an. E gjitha të përshanë. Por kanë qenë, a i parlament, edhe pse, në kohë Kalashi, ka qenë shumë më dinjitos, në 155, edhe pëseja, se sa këto Zabërhanët që erdhen, kontingent, trafikant, tutor, vajdut për të njësh, vajdut makinash, dhe me kësë, ligjë pëse ndryshoj, me pretekstin, hipokrit, që do të cjellin parlament elitën. Kush ishte elita? 7 deputet i ikëm nga i ligjë enkas që i ishin për herë të parë, i vetëmi vend që ka bërë ligjë, dekriminalizimi që kuvendit pastroj vetët nga lumi. E kush e sildë lumi? Parlament dy kryetarë të partive. Që ata nuk hynë në zonë. Me gjitha dhe... Në adhe shtatë, më shumë, Zanë Cavushi ka pas gjitha mundësit që dilë të 110% në zonë elektorale. Zodhi, mundëmi, sot jemi në faktin që këta të kopit kanë siglën, kanë selin e PD-s, kanë gullin e PD-s, dhe mua më duket, duke unisur dhe nga faktit dhe unë bashkojmë me mendimin me juve që çështja e partisë është çështje... Është frym, është rrezatim besimi, është sa njerëzishëm je, sa të besoj njerëzit. Sa ta din numrin, sa vetave jo hap telefonin. Me që mund nise nga zyra dhe vula, nëse këta do të jetë e zamiri për zyrë tekun, ta kishë gjithë tekun zyrë, të kishë nga i katë, to katër veta, dy katë e parkinë, dy lartë,
kur nuk kanë asnjëri dhe nuk i voton familja vet, gjysmë s'kan familje. Janë tek pullë, kanë frikë të krijojnë familje. Shtyn po zyra dhe vula. Me zyrë dhe me vulë, Shqipëria ka 134 parti. Unë hynë me imun e gjysë partit krijuar në 2020, në dhjetor, një anarë kam registru këtë gjyze, pa zyrë, i pa sponsorizuar, pa hangë e drejtë me jurikimin, pa mbo lajka këta, dhe mora 4, më lam 4700 vota, se mi numru vota këta. Merë një rastin e... I bje keni më shumë se sa 90 deputetës që janë aty në parlament, në mos gaboj, keni thënë një herë. Kam vota më shumë se 93 deputetë që janë në parlament. Po, janë parlament. Dhe unë s'jam atje dhe jam shumë më rahatje s'jam, sa dy kanë arta i do ngrejnë anë jetë kozmike, po t'i shikosht i këta. Problemi është që nuk të bënë me mështetje popullore, nuk të bënë as vula as zyra. Me gjithë atë, kam idenë, do t'i mori zhë, sa vota do t'i marri. Se e nisët, edhe deklarat, po të të themon, do t'i mori votat atyre që menojnë, që të përzojnë ta që janë, ta që kanë ikën Berishën, t'i heqin dhe menojnë që do vinë zgjedhjet nesër, dorëzohet Rama ose do ikë vetë, që është ka shumë fluturak aty. Tyre që si o ka ura këpuca kam në politikë, që nuk vinë nga qizmje, që e din Shqiprin nga Silje Pëdesh dhe e ke rogë në galate madhe me këta. Se këta thonë mas 6 marsit nga rezultati Rama dhe mërzitët. Mërzitët Rama. Dhe ojmë zjedhe në prill, ose të bëhen matë të dyja, e do ikin ta. Se ka halë që të kapi autobuzin e unadu. E do ikin ta, do ikin ta 7-18-20 jam e Berishën. Do vin ta tjerë. Pra këta e ata që i shkojnë mraba. Ju e njësë të fillim e deklaratën e zonjën Skim. Unë kam bëjë reagim sot për deklaratën e zonjën Skim. Si një qytetar i lirë që nuk jafë padron, as tutor, as komtar, as nërkomtar, si nuk pyta Lulin e Berishën kur majta mandatin, si nuk e kam pyta Berishën kur i kam dali Bavarën 2005-ën, të pak të në lirin se këtë duhet më shtes, këtë duhet votoj dhe këtë duhet zgjedh, unë si gjithë shqiptarë të kemi fituar, që është 31 mars në adhe njëshme. Në i vend, formalisht demokratik, nuk mund të rekomandosh që me Sasanit dhe Hysenit, zgjith Hysenit. Dhe ajo mund të ketë politikisht që njësërën thep shjekës drejtë Berishës. Por Elton Banan Lushje nuk është të ti hapë telefonin Berishës kërë tjetë kërëtarë bashkijë, ose të thotë lepe peke. E i bindur? I milion për qenë. Kusë si tha Lulli, që e morit me nga... Kamarjera dhe ke Dik Martini dhe e bëni këtu. Edhe i tha i kësë zbënë ma është tratar, është komunisër. Jo, e tani njëse ka taku Berishën asjerë. Ose Hekër Gjani në Rogozhin, nuk po flasë për Barë Spahin, se ka i didhe tjetër me tjatën e Barë dhe një spashtë. Ose Ardian Munga Ndurës. Pa dhe, ajo që thoshte Zoja Kip, ishte që edhe nëse fitoni, thoshte, kush do t'ju komandoj? Kështë nuk bënë sens një vend demokratik, vend cilin më shumë se sa vetë Zonja Kim e përfajtëson Shqipëri, pra vendin më ilë për demokraci, pak të informalisht, dhe i dërshisë ose kemi pas të dytë. Kushtë duhet i komandoj? Pse duhet i komandoj kryetarët e bashkive? Për qëfar? Kështë ka ndodhë praktikë? Po së duhet jetë kështë? Këta e zgjedhë administrative. Kushtë e komandon kryetarën e bashkive New Yorkut? Kushtë është kryetarë i partisë Republikanë apo Demokratike në Amerikë? Mark Shera. Nuk e një fjeri. Po kuat përse një fjeri bëjt? Pra atje s'ka këtu, pëse duhet kënë këta komandantë që zbën? Po s'ka se që Amerika, vetë sistemi Amerikanë është i tilë, ka shumë rogjit. Po në drejtë atyre, aspirem, pëse këtu këne duhet të rezatosh me gojë, ose të lanqosh një sistem tjetër, jashtë asaj të cilën vendi që ti përfajson? Dhe mendoni që këta kandidatë që ka zgjedhur shtëpi e... S'ka një dhe fare të me Berishën dhe Menën. Po të themun, të janë zgjedhe kokë sistemi pasër majoritarë, zgjedhe administrative. Kush do të besohat më shumë nga qytetarët, do tjetë kryetarë bashkijet dhe bashkijet sot. Nuk janë ajtë varë nga qeveria madhe. Bashkijet Lushje sot ka rrët 15-20 milion euro të ardhën vit. Gjithë biznes në fukë të pëgujnë tatimin bashkijet. Gjithë tatimi tokës bëqësore. Janë 32.000 hektarë tokë që ka bashkijet Lushjes. Gjithë fermerët, 4.000 apo 5.000 lek dynimin të vjetra, pra 4 euro, të shkojnë të pëgujnë bashkijet. Taks pastrimi, taks gjelbrimi, taks nërqime, nuk është bashkia, mos i shka qenë komunat. Dhe me doni që këta do thujin kandidatët e bashës në këto bashkia? Nuk janë, që t'jemi sinqert, fare. Nuk është, unë nuk kam qenë asvasal, se s'kam qenë pun të Berisha 2005-2013. Dhe riskun e t'ka indurit i pavarë, kura i përmërihesh, e ka marë përsi për vetë, duke qenë kandidat i pavarë, për një dignitet,
me që tenton të më hijte pra unë deputeti 97-s, viktime 2001-shit e zonës Dushkut, të më heqë 2005 nga kandidimi, pa si lojë arsye, lodha firma dole e pavarë dhe shif në rezultatet. Në shtu Murizi, Spartak Bravo, Aslan Haji dhe Blerim Qela. Këtë katër në zonën e famshëm Dushkut, kemi qenë rrotë më rrotë. Pra dhe kam mërë përshime që të mos isha pjesë administratës 2005-2005. Pra unë nuk ose kam punu, ose i përkasë klanit Berisha, që kam firmos, kam përfitu, kam morë tendra, ku di unë kam qenë dikush, i kam një durë gjikun, nga i lumi që dhëtë Basha. Basha e vështë, një shmang rrugës durës komë, në rrugës komë i durës kukës morinë, është shmang me procedurë 2 vjetë. Sa e gjithë se anë që ka të lartë, kap dhe balon në parë, 4 gjusë, 5 vjezë, në rinës, se ku e dindej, vetëm që të mos rezultante nga sistemi tim, që në Shqipëri. Musë pka ku zuku është përhajdu të tendrash në 31 vite. Gjithësësi. Pra, jo që nuk janë logari fare kandidatë të Bashës për arsye se është ky. Pra, pse quhet Bashës, Jurikim ka menuar që për i bënë nërë Bashës. Jo. Jo, në mendoj që Jurikim e ka me Berishën. Qëri dhe ka, lejë një redhe lirë, se se nuk do tjetë. Pambarësisht perceptimit që është kryuar që kjo do të dimoj Bashkë. Berishën zyrë bashkisë Lushis do jemi këtu, qoj kamrat të masit ta mori këtë djali, qoj kamrat të atër vjetë po hynë e mërëna. Jam kurios, ka fituar në një herë djatha në Lushin për vetë 96? Jo, ka fituar. Dhe në 2007, Bashkisë Lushis ka qenë e alternuar. 15 vite, kur ne alam 2007, aleancës për DLSI, e humëm, edhe nga 2007, 15 vite e komandone. Ka fitu në 92, ka fitu në 96, ka fitu në 2003-2007, ka pas kadri kega. Unë e dija për rreth të majt të Lushin. Rreth? Rreth të majt, e dija si bastion të majt. E po sepse bashkit, dhere në atë ko, nuk kanë qenë këto bashkit që janë sot. Pra vetë qyteti Lushis është në rrethet, ose në qytetet, që në 31 mars në 91, dy deputet kishin qytetit të dy e fitoj partijet e malike. Qyteti. Qyteti ishë i djapë në juve. Është i farë barometri, nuk mund të them që është i djallë. Pra nuk është pronë, as i subjekti politikë. Pronë, si që mund të thush, Kavaja, Shkoda, dhe i dikua. Dhe qytete që si ka ndonë, qytete që si ka ndonë, as i deputet, Partisë Demokratike, në 30 mars, në të njështë, në i farë njëra eshtë, ajo, Kanari, ke Fjerin, ke Dibrën, ke Tropojën, ke Kuksin, në dhe njëshin. Lushja, dy deputet, ka fitu një spas, dhe ka qenë kjo loj bashkije. Në 2015, kur u bë për herë parë bashkije madhe, unë kam qenë kryetari i Partisë Demokratike të Lushnjës, 2014-2019, 5 vjetë, bashkë me Divjak mërë. Dhe ne kemi dalë atje me 28.6% kandidatë janë, 2015, si që është kjo bashkije. Dhe gjithat zonë që quatë Mëzeqe, pra 6 komuna, Kolonj, Bubullim, Krutje, Alka, Fishegan, ne dolim 732 vota para kandidatë janë, për balë, fatostushës që ishte detyrë dhe që rikandidon të për kryetar bashkije. Pra nuk është ndarje me thikë. Me gjithë se unë kam bindje nësot që nuk ka fshat, nuk ka qendër votimi nga 5200 që ka Shqipëria që ti qush pronë. Elektorati Lëviz. Pra nuk mund thush kjo është basion. Jam dakord me një farë mënyre. Nuk shof rezultatin Shkodër. Nuk ka basion. Emi nda 6-5. Mos arroti shka që Shkodra Theu Partinë Demokratike 96, e djatha e bashkuar. Reaguan, pa tjetër, bari bëritë. O është tjetër Shkodra, është... Jo, jo, për së është ma ashtu, sepse për shikosh... Jo, historikisht është kokë më vedhe Shkodra. Nëse, për jo, nëse flasë, së është këzja dhe fondit, së është, së më rezultat nështë. Po, e vërtetë, nëse flasë politikisht, doli dobet për nja, me 5 deputet është dobet. Gjashti ka more majta. Pra, dy të ndoshi, kësh i majtë, si parti, dy LSI-ja, apo një LSI-ja, 3 dhe 3 PSI-ja 6, PD-ja ka more 5. Pra 6-5 për të majtë në Shkodër në 25, për jilë të 2021-shit. Pra së mund të thushme që është basion. E sigur. Pra elektorati, ta që kanë ngele, mos arrojmë që 1.4 milion votusja në jashtetit. 1.4 milion me drejt vote. Historikisht kanë qenë atë, kanë qenë historikisht. Jo, nuk kanë qenë, kanë qenë. E gjitha të kthehemi më te për te në termat politikë. Mjerë atë që kjenë mene që thotë këte e kam unë, se është këllë ofenduse. Zoti Murizi, ja ju jeni votus, unë jam votus. E djatha ka një... Do të pranoje, ti voton se ke bindjen tate. Voton për qeftat dhe ashtu je i brimosur ose ashtu e menon ti. Po nuk mund t'jesh prane asë një, nëse voton majtas, ty nuk mund konsideroj flet votimi, pran ti në gjep, as Fatmir Gjafa, as Pan Majko, as Kudim Gjemali, as Edi Rama. As mu, nëse unë votoj, ose kam votuar Partinë Demokratike,
Deri 25 prill, pas ta kam votuar Lëvizjen Demokratike Shqiptare, unë nuk e kam votuar se kam qenë pronë, ase Brim Qeles, ase Ali Spahis, ase Sali Berishës. Unë ditë që do ta mersh avesh, që i nga këtë të të kjute pronë, a kryse fletë votimi. Unë si jam fletë votimi. Okej, mos që gjukot gjithë si vetën, ka një lojë... është fillu shumë i leti. Teknologi e shkalla informacionit, ka bëjë që pragmatist po. Pra më kullaj të të rejnë ditë në shtumë për i tras 1.5 lek, se sa ta konsiderosh pronë. Ja. Okej, me gjitha të juve e përmëndët e vetë që keni humbur lushin në momentin kur janë bërë bashkë partia demokratike me LSI. Ndërkohë, këta janë në siglën e LSI. Na, unë si isha pjesë, të thash, 2005-2005. Po kanë humbur për shumë humbët e Elbasanin. Jo, nuk po kuptoj. Pra isha kundër edhe pse s'të pyste kush, po si i ashtëm, ajtë sa më kam pyt njës pas të oldashin e atëko, kam thënë mëse kanë i do, që edhe i është bë për Rafmet, Zotin Sanxhaku dhe i njës pas, sepse këta kanë qenë kryetarë në kryetarë bashkë. Dhe elektorati opozitarë, ose i qendrës djatë, do të thotë po talën me ne. Pra nëse puthe është i këtu lartë, mund të puthe mund me metën, jemi unë 68, a i 69, si datë linje. Ata që janë atje poshtë nuk e kanë ajtë letë, sepse kanë pas një luftë të ashpër, edhe kur LSI-ja ishte brenda PS-s, dhe unda pjesa më egër e smajtës kalojt e LSI-ja, por sidomos u agravu situata në mandatin e dytë, në mandatin e parë qeverisës të PS-s, 2013-2017, kur LSI-ja ishte në koalicion me PS-n, duke qenë që vinte nga një koalicion me PD-n, njëftet gjithë demokratët dhe filloj të hitë nga punë dhe gjithë demokratët. Pra është një qarjet e poshtë që këj mund të puthet sa të kesh qeftu. Zoti Morizi, unë ja u konfirmoj, po unë ja u konfirmoj këtë majtën, sepse unë atëko kam qenë me PS-në strukturat e PS-s, dhe ata kishin shumë problem, ishte koha që ishin në koalicion me juve, 2009-2013, kishin më tepër problem, kishin të LSI-s. Unë kam qenë pa punë, punë time, se më thatë me ju. Jo, jo, PD-ja. Jo, ishte me PD-ja. Në atë kohë jo, se kam kandiduar i pavarur, thash. 2009-2013, po flasë. Po edhe në 2009 kandidova me PLL-n. Okej. Mërëna, pra si qa pjesë e pushtetë. Mpallë, ka qenë partijës zëmërëstuaj. Po, po, dakord, dakord. E bra, e bra, përëndaj për vëzëm. Se kam halët, nuk e kam për ju, dhe ju jeni njifë një mire, mikë prej... Ju, ju, ta kisha gjithmonë... Por duke që thonë, me nënë mileti, gjithë dhe kjo pasa qenë pushtetë, gjithë kohë. Na, shofin edhe me thia. Edhe nga këta, që nuk... Janë një pjesë që kanë fillu të lojnë mjekrë për duke më burra. Ta birbët, e thonë, kjo qa drejë, kjo gjithë kohë, 30 vjetë pushtetë. Mi po unë, dyre që kam qenë parlament, dyre në pozitë. Dhe kam debatë edhe me sojnë tima një nga vionë. Qa nga ke bërë ti dhe ku e qenë deputet? Qa mund përjë deputet e pozitë? Aqë më shumë, i opozitës 97, 2001, përveç se të flasë parlament. Ju gjushin për mullë, për mishë lepri, ju gjushin... Në pozitë fjallën ke. Po, e vërtetë. Pra, qeverisja 2009-2013, soli jo pak probleme, bilës për mu, ajo është edhe sebepi i... Jo, e kishin problem socialistët dhe aliancën që u bëmë vonë, sepse... Në prill. Ajo që ata thoshin nëshin, neve nga gjuajnë më shumë LSI-istët se sa demokratët për të nga heqin nga puna. Po, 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 tjetër. Kjo është, pra, ka qenë një problem. Pasta e u këthy e kundër, da. U këthy tek PD-ja. Po, sepse i njifshin të PD-ja, shumë kolaj edhe i hishin... Pra, ishë. Nuk i shofë, edhe bashkime, nuk i shofë, se po tjetë... Këto animozitete nuk kanë nikur, aty janë. Po tjetë ka që thjeshtë, unë nuk shpresoj të kylloj bashkimi që do të ngrihet rezultat të kandidatët e bashkive, të kata që ka prezentuar Berisha. Pra, unë e them me bindje si njëri që për i tro dhe një vit është njofë të rrenit, nuk transportohet as 50% vot e puthjes të kyllar, të cilë do lider të PD-s me të LSI-t, koalicion real që votus të LSI-s apo të PD-s shkojnë në të votoj një tjetin e tje poshtë. Jo. Por shumë arsyje, para nga gjeneza, nga vinë, bindjet, si janë sjellë një tjetin e më dhe tash. Pa vërsi që ta këtu lartë janë, se pësa më lartë, galate më dhe pa të thanë Engjëllë në Shembegazi, partijet e më t'ikë është bosi kullë e pizës. Rajt, djatë, se sa më lartë t'ikë është 2019 është edhe shpër rekonstruksion. Pra këta këtu nuk është e kanë danë e gjatë madhe me në i farë mënyre vinë nga partia e vjetër mamë edhe e thotë hajtë bëjmë i luftë se që kam thonë unë prej 3 vitës parlament. Po kërë e thoja unë, nuk e besojnë demokratët. Më thoni mu tratartë, ka bler ama, pateri hitë që e i shitur. Që thoja unë më shumë se që thotë Berisha sot për bashën? Që thotë Berisha më shumë sot asin gja? Jeni bashkë, thoja unë, keni afera bashkë, ndani para publike bashkë, kam përmen emra. Merë se i do lapi tender, merë jorida, merë kunati këti, merë këti, te thot Berisha sot. A, kur e thot se shqiptarët janë interesant, duhet a thot një që
ka ushtru pushtet, edhe në informuar edhe i ka rënë prej 30 vitesh, që ta besojnë. Kur e them unë që s'kam dhënë pushtet, thotë, ja, ky m'ia fut kot, nuk do. Tash shkoj unë atje që takojnë fushat, sepse jam pozicionuar hapur në mbështetjet e Elton Banos, jo të Sali Berishës. Po ti që Saliu ka i datë lushje, as nuk do harxhoje 100 gram naftë të Elton Banos. Pse? Sepse i di mirë ndarjen e zgjedhjeve administrative me zgjedhjet politike. Lushja ka nevojë për një qytetar të parë të saj, mos jetë harbut, mos jetë arrogant, jo hajdut, dhe kjo më bën që ta mbështes. Ai nuk ka asnjë ankesë negative në kurriz në 2005-2013 gjatë vitit të qeverisë të PD-s. Nuk ka qenë gjikun fare. Pastaj kam dhënë njofje me babën e tij, kam qenë deputet 97-2000, Ilir Bana, inxhinier, doktor shkencësh, naft, njëri që nuk ka pislliqe nga pushteti. Emri i dëgjuar, ma ka vrar veshën edhe në parlament, në diskutimet aty anë. Nga 97 deri në 2013. Pra shkojmë shtesë atë se po ishte për një pjesë të këtyre që vinë për dalë televizor që tregojnë që janë me Berishën, se këta mendojnë që do ikë ai, do vinë ata të prezantojnë atë lulet mendojnë që do ikin, këta e do vinë vend atyre. As shargjoja, as i kile naft, fare. Por shkoj, sepse e shoh, që prej 15 vitesh nuk është qeverisë, ashtu si që meritojnë ata qytetarë, me gjithë se ka qenë prej të majdës, kjo e faktuar tashmë me luftë e pa drejtë, është 14 antarët kërësisë pësesë janë burgë. Kryetari i bashkisë në kryetari i bashkisë, që është edhe kryetari pëse edhe. Dhe një goditje duke parë që janë të papërkrahur. Në ka shqiptarë që beson që pasa vjetë më shumë fatos të ushe. Sa kryetarë të bashkive Tiranë, Elbasan, Korç, Durrës, Shkodër, Lezhë, Gudiun, Kamës, Vorë, të më shposh në unë mu. 14 veta për 8 milion lek veta dhe shboj kanalet, ta të kështimor kanalin kurisë, ta kështin qu shpi, ju kështë ranga 6 milion lek, nga 5.000 euro. Ju kështë ranga 6% roget të anagodhit. Por, show. Por, mënyrës e si është administruar pushtetja tje, duke pas këtë tutor që kërkon të sot juri kip, që ta kërën se zbën, i kapo nga Tirana, ka kryuar i farë mlefi. Fshati është Tirana Harres, a e është bashki rurale. Në shtakësho është dhe Tirana, por ka interesat mëja në pjesën nga Sauku dhe në Elbasan, se përbët një farë zonë elit për hajdutët, që të dalin më tonë. Nërsa e është bashkisht 32.000 hektarë tokë. Ka mira, kilometra, kanale, dyta dhe treta kulluse, që pra taksit paguin duhet të shkoshet mërë është me ta. Ka lidh një si fshat, edhe bashkinë e lushtjes i ka qenë. Ka sot 105.000 votus teorik, ajo bashki, që është 50 me 50. 50 me 50 shkon lushtja, a? Gati, 23.000 janë aty dhe 62.000 i kanë fshatra. 23.000 ka qyteti votus. Zoti Murizi, atëhere, lushtja është lloj e për vete, për parë... Unë kam drejt flasë për te, duke qenë që gjithë aktivitetin tim politik e kam në lushtje, kam qenë deputet dy herë i ati rrethe dhe kryetari i Partisë Demokratike Dega Lushtje prej 5 vitesh. Dhe nuk marë përsi për tjemë nga këto thejtë, sa të më dhejtë, Enkeledi, për shemë, Enkeledi komandon 8 qarqe. Shti, numëri një deputetve të qarku të fjeqë, në fakt duhet ishte atje. Êshtë komandu në Vlorë, drejton në Vorën, ka ikë me punë rogazhin, edhe është udhejtë si fushatës... Basha një vetë punu hatja politike... Jo, udhejtë si fushatës Shkodrë. U flasë për atë. Oke, pra, një loj mënyrë... Kam një në Thanasën Qerim Sula, që thot, i plak i vjetër, më shoj thasë vetu, i thot, rike thasë tu i për sipër. Oke, atëhere, një farë mënyrë është një loj e për vetër për faktin që është ndarë gjusëm për gjusëm. Jo, është i barometër, Lushja. Duat ju pyet diçka. Mendoni që në të ardhmen kjo loj aleance Berish, Meta... Unë nuk e besoj që është aleancë Berish, Meta, ose aleancë për DLSI. Pra nëse do të kthehemi në shtratin e vjetër. Kishë një zgjidhje taktike, gjatë cilën edhe unë ja afrova për të regjistruar kandidat. Unë kam menuar fakt që po e regjistruar me deputet kandidat. Do ishte më dinjitoze. Është njerëzit që e kanë rrethuar, ose që mendojnë që votët bashkohen me letër, pra kanë menuar si shqitësat. Që bleve 2 kile oris, kapim dhe ndo një të lësëjës. 2 kile oris, një sheqer, 2 mol, një dardhë dhe logaria në fund. Pra kanë thonë, kaqë vota ne, kaqë lësëjia, kaqë kujve, dhe po nuk blidhe, nuk është vota malë. I këti mendimi jam edhe unë, nuk është aritmetik. Dhe unë nuk e falë eksperiencës politike të Berishës, nëse i është njësë kësaj logaria si shqitë, si dy gjëngji. Pra, të gjendë në këtë valë që dhe lësëjia është në goditjen e pësesë asaj,
Pragmatisht do të shkojë sa dush te ajo, por nuk mund të transmetohet që mërgjëse po të jetë kështu, s'bëjmë zgjedhje. Po i morëm rezultatën KQZ. Sa ka marrë PD-ja, sa LSI, i bashkojmë bashkë me që këta u bashkuan, tu, edhe ka fitu këta. Po pse shkoa atje në 4 vjet? Për të parë se sa rezulton ky akrobaci që quhet koalicion këtu lart, me sa përkthehet votë këta poshtë. Dhe që të përkthehet votë do të jesh shtet faktorësh. Duhet të jesh djesh robin që të individin që të thithni sa më shumë, 100% nuk e thith kurrë. Sa më shumë mes të dyjave, a edhe, unë shof, kështë një zgjidhje taktike për ta regjistruar sa kohë që nuk ishte subjekt politik. Dy rrugë kishte. Ose mund, edhe unë mund ta jepja subjektin tim, pra dhe unë i mbledha firmat për të kandiduar në, jo për vete, po si subjekt politik. Po për të mos ju dhënë mundësi gojë qelbërve që po bëja lojën e Ramës, sepse kandidati im, unë nuk them që fitoj Bashkinë Luçës, por me i kandidat që e kisha, me asha 2.000-2.500 vota në gjithat bashkinë. Dhe thonë, ja, e futi Rama për të hejë vota që në dëmtojnë. Kështu që i lash. Këtë duhet të thoni, vetëm, e së të lartë. Pa tjetër, që... pa tjetër. Se... 1.500 shqiptar, firma... Shqiptarët e kanë mundje në shkurtër, kujtes në shkurtër. Një, po. Mora ato prapë shkurtër të kemë me mu, se unë s'kam dapu shtetë dhe si kam ashtruar, ata prapë do të njojnë ta katër. Dhe sa kohë që do të njojnë ta katër, janë duke ikë, nëse kanë ikë 1.4 milion, mund t'ikë dhe 1.4 tjere, du t'gjeli Bangladeshës. Pra, nështë të sindromi së kohën, mi të kushtë refe, kushtë të mashtro më shumë, hajt i vejmë më shumë rabë. Pra, nga kjo nuk më zore kandidat, për lushje, se për bashki tjera nuk kam pas nërmen. Në këto zjedhe të pjesme, duke ditur mirë që zjedhe pjesme, është i favorizuar pushteti. Edhe t'jen zjedhe pjesme politike, në sistemin e vjetër, majoritar, pra ka patur raste kur disa ndonjë deputet kur disa që bëshin zonë e shtrydhën në një farë mënyrë pushteti. Kjo ndodh gjithë botën demokratike për forca, pushteti hyn në një pushtet shumë i pastër, pa vënë durt në kuti, i ka 57% avantazh. Sepse nëse unë do t'ja premtoj që do ta bëj, ai thotë unë ta bëj sot. Pra unë them do të që vej si kandidat, kjo gjë është pushteti çfarë do. Nesër do thotë. Jo më ka vulën. Unë them kur ta morën vulën do ta jap, ai thotë ta japun sot. Pra i ka 57%, jo i pushteti administruar në Adriatikun Kaukaz në mentalitetin e ish komunistëve, se i kooperativ kemi qene, që i ka më shumë se saj. Pra të ishin zgjedhje të pjesme politike, është i favorizuar pushteti. Jo zgjedhje pjesme vendore, pra administrative. Mendoni që kandidatët e Berishës po i quaj. Me gjithë se ju e thoni që nuk para kanë lidhe me Berishën, me gjithë atë, vullën e ti mbajnë, sepse në bazë të sistemi të foltore, su zgjo. Ky, jo vullën. Tani, disi do t'i quaj, ma o të shpi së liris, o të... Jo, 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 të Berishës janë. E pra. Ajo, shpi e liris është një zgjidhje artificë për të registru në KQZ. Oke. Gjatë cilën, nëse do t'ma kërkon të edhe mund të jepja unë të registroshin kandidat për LSI-s, si subjekt politik. Pra, dalim prap të ka jo vullë dhe zyrat. Për një vullë, për një zyrë, s'ka problem. Unë kam menuar që do t'i registroj, sepse ligji, 6 deputet mund të kishen regjistruar 6 kandidatët pa firma. Mirë, më falë, juve e besoni seriosisht këtë frymën e re që po bie Berisha që mund të fusi primaren njerëzit që... Po më kupton, mes dy të këqijave, njerëzit janë të prirur të zgjedhin të këqijën më të vogël. Po më pjera, dakord, pa po ju pyrës diçka. Juve me ndoni... Këtë shumë të re, e kam thënë dhe herë tjera publikisht, Berisha po pagua gjitha padrecit e demokratve me hakikat dhe idealist 90-90 dhe i sa iku nga pushteti. Dhe ka gjezat nga zoti që t'i laj vujtjet në plejtni. Ka vesh kombinashet, lopatën dorë, dorë ashka dhe po pastron plehurishten që ka si edhe vetë krytë pëtës. Dhe me ndoni që dhe e dalë? Të fusi këtë sistemi njeri? Êshtë beteja ti, sështimja. Edhe beteja ju. Jo, absolutisht. Edmondit. Edmondi ka ardhur si rezultatit kësaj beteja. Cili Edmond? Ky, gjalli i Lushin. Jo, jo, jo. Toni që shte... Si rezultat i sistemit që vendosi Berisha, i meritokracis, që doli në primare, u vendosi... Lidhje kishte, pra se... Ka lidhje, si pas ka lidhje. Unë nuk jam pjesë dhe nuk bëhem, në asë një foltore... Mirë më e kuptoha, po kjo djali që ti përkra ka dalë si rezultat i betes, si Berisha... Të garantoj që nuk ka dhe nuk është vasali sa një Berisha... Ore, këte e mora veshun, po si të qoftë ka dalë nga një sistem që vendosi Berisha, vendosi sistemin e primare. Në i farë njëre, gjezati që ka, ose anaria që për mund në Lushje ka prodhu e gjithë mirë se erdhe i kandidat që edhe unë kisha qef të mështesja. Pra është mërë nga staturës që unë e përkej. Okej, ta është i pyrët janë... Por nuk ishte kjo gjëllimi. Pse është njësë
Dhe unë nuk kam qenë pjesë. Jo, Berisha, unë mendoj që ky qëllimi I Berishës ishte që ka thënë po vendos një sistem I cili ju pëlqen demokratëve në mënyrë që të ikin lulit, I cili është një kupol e mbyllur. Pra, kush është problemi? Vetë Marun. Berisha në informim. Se Berisha njihet për kompromisat e tua. Berisha bën mea culpa për atë që s'e ka bërë kur ka qenë. Okay, shumë më I fortë. Thot ta bëj sot sepse s'ka mënyrë tjetër që ti të shtoj radhë dhe të vi shumica e gjithë opozitarëve të kont. Po pra. Në sepse do të shkoni. Jo, për çfarë? Dakord jam pra. Po. Pra, dhe unë kam Berisha njihet si njëri I kompromisave të mëdha, mund të të shkëndoj, shtrëngoj nesër dorën për të thotë. Dhe unë kam deklaruar. Dhe unë kam deklaruar publikisht. Jo më zvesh unë, hajde shoh vetëm me nazim rrizëve që baba im po. Ky duhet vë disa rregulla që unë të vi për rregulla. Jo për Berishën. Unë se kam as kush. Jo, rregullat I ndryshon që ky ndryshoi kushtatutën 2008 brenda NATO. E po s'ka ortak. Ky është problemi dhe kësaj besojë mos pasi ortak. Mëna tek partia ose tek televizia që ka marr për të pastruar ato që solli vet. Dhe kush e ka progritën ata pak? Çka kontributi ka vetëm partia më tek? Kush e ka progritën? Enkeletin. Kush e ka progritën Enkeletin ministër? 2013 ai sokol dashin nga lista, nuk ishte në listë për deputet vjerë, punoi kundër Enkeletiku. Tam që kandidati numri 6 listë. Se pash gjikun liderin e madh. Pse luli kush e proni? Gaz bardhë, mori e dalimi mande çamë dhe proni. Të gjithë ky po se ka zot lart. Do në nuk ikën kush, do të them zollumi këputët duke u trash fija duke u vallu. E ka taksirat në shenjë xhezati për të gjithë dëmin, mëkatet dhe hyrjen në hak të demokratëve si Mishti Murrizi, ku diun Gomo Saraj, Meksi, Selami e gjithë me radhë, që kanë qenë themelus dhe me I kal kontributën e Partinë Demokratike. Pse ku më prashtu më sërakoj kë? Sot thot ka pas nese, më ka cituar, po pa emër dhe një emision që s'kam kjeftja përmenda unë emër në emisionit, që thot njeriu që dojë që mandatë, që nuk dojë që mandatë, dhe ka transkriptuar fjalë për fjalë çfarë kam thënë unë në mbledhjen e grupit për djegje mandate. Kjo është e vërteta. Atë ka deklaruar në grup. Që ndërkombëtarët e dy kemi kundra, që kjo është një betejë e vështirë, që këtu luhet o për të fituar të gjitha o për të humbur të gjitha, që nuk e njoh partinë se kam dhënë ndërheqjen 2013, nuk duhen gënyra antarësia që vin pushtet nesër. Mes të 40 deputetëve. Se çaj ka thënë Lulin në shtëpi, unë nuk flej me këta, unë flej në shtëpi teme. Okej. Okay. Jeriu politik gjikohet nga deklaratat publike dhe nga qendrimet publike. Sa intrigat? Mirë. Po, shta, unë nuk e di. Një fitore e kandidatëve të Berishës, përballë atyre të PD-s si numër, unë nuk mendoj që do fitojnë përballë PS-s. E shkrim PD-n e ulës. Nuk po du të vaj bast, por jo, jo. Mos je kaq deklarativ dhe taksativ për gjitha bashkitë. Dakord. Do të unë mendoj që një luli sido që ti do t'i marrë sa vota. Unë shoh 6 marsi është test për të tre. Pra, është për majorancën. Sepse është gati në ekuivalencë e zgjedhjeve të tetorit 96-s me majën e 96-s të Berishës. Pra, përderisa është akuzuar për blerje vote, masakra elektorale dhe tash, do të shohim se sa PS-ja do të harrojë trendin e votave, megjithëse janë votime të ndryshme. Por se sa do të arruaj trendin e votave tyre. Nëse PS-ja ka ulje drastike, Lushnjë, Rrovazhinë, Durrës, janë votojnë 306.000 qytetarë në këto 6 bashki, pra votohet, po testohet 10% gjithë. Në i farmë njërë nuk ka sondaj më të mirë se sa gjdo sondaj tjetër që shkon këtë 0.01. 306.000 janë gati 1/4 e trupës votuzë, real. Ose teorikisht me që janë 6 bashki nga 60, 10 e bashkive. Është ngarë, pashka se janë bashki që kanë pesh jo, ka si 20%. Votusis, themun, si numër votusis është po, gati 1/4 ta për mështë të punë edhe 1/5. E aty e që ka marrë pjesë votime. Po, po. Pra, edhe përse e është në test, edhe Berisha është në test, edhe Basha është në test. Pra më shumë se sa zgjedhje administrative këta kanë marrë pa dashje, një test politik për këta tre individ. Për Ramën, kryet majorancës, a i që thot që Rama s'ka gale se mund t'i laj bëj një shof galato me këta flutura, a do i fali Rama së bashki? Këtë fali Rama? Jo, nuk besoj. Rama së fali asë jo. Nuk e njo për të lethidur. Nëse ja morin dhe vot qytetarët do të zbrazin mlefin që kanë në bashkit respektive nga mënyra se si është qeveris në ata dhe gjenë momentin, është tjetër gja. Por që të fali dhe në gjitha, nëse këj hum për e zojmë, në gjasht të bashkit Rama, 90% shkoha drejt zgjedhjeve parakoshme. Po. Në logjikën normale, të njeriu që ka minimale sedër dhe që merr vesh se si funksionon politika. Jo, i degradon si pushteti edhe po si bëri zgjedhje dhe degradon pushtetin. Nuk je mund të rrish. Po rrish I kryeplakët kanë rraf katër mes katuaj dhe thujem kryeplakët se kanë vulur.
Pra, Risi Berisha në vitin e fundit që ishte hum, e vërtet. Nuk jemë legitim për të qenë ai kryeministri që thon, nuk pyes për marrëveshje, se s'di me këtë bëj, por konsultova me sovranin. E sovrani, kjo është konsulta. Në 2011-ën PD-ja humbi gjithë ulqirën perëndimore. Pra, problemi që të tregta, 6 mars është test. Dum apo s'dum ne, këta Luli, për shembull, ka filluar të thotë, edhe po Huma nuk iki sepse ta janë zgjedhje administrative. Këtë që them unë. Ta janë zgjedhje. Pa Berisha këtë. Pa nuk janë testa dhe s'është nevoja për për të Luli. Jo, Berisha, pa nuk është një test tregus këtu. Jo, për mua është test. Gjithë ato që thonë nuk është test i tremen votës. Për mua është test. Jam dakord me ty. Sepse ky jam dakord. A është arsye për të dhënë ndërheqje nga një subjekt politik, qoftë Nga nisma, Talaj Berisha në gjysëm të që ka marë, qoftë Luli nga Vula, apo Rama nga karrika kryeministit, kjo ngelet në dietetin, në karakterin, e si sa, e njejnë peshën e votës këta tre. Por që është test, për mua që kam të rodhë... Atere, në vitin 2011, PS-ja fitoj gjithë ulqirën për një more përveç Tiranës dhe aty, dy vjetë mbrapa mori kushtetit. Aty këputi frenat e. Po, aty këputi frenat Berisha. Edhe i kushin lëgara. I këputi frenat ke Sofo, Edhe shkoj poshtë, nuk merë, nuk erdhe me ty. Dhe u kuptua që pushteti Berishës degradojnë, nuk e mbante. Na 81 deputet, erdhe me 56 deputet. Pra, kështë që s'ke ka teske. Pra, është test. Aqë më shumë në rrethanat në cilët 90% partijet demokratike, që Luli dhëtë kam 99.95% të antarësis me vete, Berisha dhëtë kam shumicu me vete, nuk po e fusë Ramës, Ramës tjetër spekt dhe ka partijet e ti. Pra, për mua është test. Murizi, si shpjegohet që edhe pse janë zgjedhje administrative. Luli po bën një betejë të bukur në parlament, ka kapur kauza. Si shpjegohet që nuk kërcasin? Nuk po si puna e historisë aty çobanit që mashtronte katonin, që i thoshte mora ujkun në tuf. E vinte gjithë fshati për ta luftuar. Ujkun s'kishte ra ujk, ai qeshte do të u mashtrova. Mora ujkun në tuf, hajde prapa ato, e mashtrova. Kur i ra ujkun me gjimë, nuk i shkoi deri mbrapa. Se thata ke gjinuar kaq herë dhe si çfarë teza për shembull kot se mund të ka dhe i problem varet në shtatë ju e thoni teza incinerator. A me sarkazëm me pak ironi mrena nuk e di. Jo, e kam shumë çështje si kërcet më. Del Berisha për shembull gjit kur flet. Pavarësisht se mund akuzat mund mos jenë të qëndshme. Po, është karizma nuk ka të bëjë me lukun. Pra mund të shkosh të gjithë ditën ke bebet, japësh lla kokës sa të kesh qef, lësh mjekër për të dukur si cup. Ku dimë çfarë themon edhe, të kesh zyrë të madhe, të kesh vul, të kesh makina me fenelina, nuk të bekenin si rjeti poshtë. Nuk jitë se nuk të shikojnë si vetja. Berisha është më frymëzues, më shpirtëror, rrezaton më shumë karizëm sa Luli. Tashi teza e incineratorëve që t'jemi sinqertë. E para unë nuk kam pak informacion, edhe për natyrën që jam, por edhe për funksionin që kam pas. Nuk është thjesht. Luli është e ka denoncuar si mas pilafi. Që të jemi të sinqerë. Pra mund të bësh show me i votus të sulzotet, gërme qokut, krye vilit, gosës, po jo me ata që e ditë se si është. Spaku e patë filluar edhe para denoncimit LSI-s. Pra unë, ju e dini se sa rezerva kam unë për këtë pseudo-reformën e re, ndërsisë për individ saktuar. Por që është Qezarit, duhet me qenë Qezarit. Nuk t'i apësha ti, kam qef unë, spakun, apo hetus të spakut, e vërtet është që ata e kishin filluar para denoncimin e Lezis. Pra kjo është një ngjarje, një çështje, për një vit e kusur në hetim. E kundëta e saj që ndodhi me uniformën. Uniformët filluan të hetoshin kur i ka denoncuar Murrizi. U pa, do e tunë, regjistun si çështje, u morën, a u arrestun ata që duesh, a ca fat keq. E vërtet, fakti për mua më intereson që doli ajo që unë kisha dërguar, që këtu është tender abuziv dhe gjykata i dënoi. 3 javë, 2 ditë, nuk e di unë, me orë pune, por duhet reagon të edhe tek shefi që ka fituar, pronari i firmës që ka morë, përderi se është dënuar dhe të që tender është i pa drejtë. Pra, spaku tek incineratorët kështë e filluar e hitim vetë. Pastaj u bashkuar dënoncimi i LSI-s. Bile në DNA-n ti me dënoncimi pare ka qenë mes vetë ishë ministra të Ramës. Pra, dosjen e parë të Elbasanit e ka qepë mirë, mëse ne në përmjet dorës Hasanit e ka qunë spak, i ishë ministri që doli nga pjesa. Pasta i ishë ministri dyti këtheo kusurin ti, se këtë një pjesë ke fjeri, e këtë doli. Se këshu ishë në rotacioni. Që herë ishte Hasani, që veri, herë Hyseni. Pra, LSI-ja duke ka për këte, sepse dora e parë të LSI-ja ka vajtë. Nga ishë ministri parë, është quë në kanalin e Metës. Meta vetë se dënonëson të do që presidentët. Pra, spako e kishë filluar këtë punë,
dhe, që të t'jemi sinqerë, edhe është i merit e tyre, dhe mi farë, nëse e qojnë deri në fund, të gjenë asprën, do t'jetë një betejë për mirë dhe një kthim besimi i qytetarëve, po edhe njëmi që ka qenë shumë kritik në e tyre, tek kjo, edhe t'i fillojnë marë, mëse, mas këtyre me radhë, ta shtrinë, ti mori me radhë, kush ka firmas para publike, e të bëjnë shumë me Ministri Murrizin, thonë ato, më duke, thot ajo, se ti s'ke deklaru, te kikile dhe këpeja, 6 mjero, që ti ka dhonë firma ku jam aksionerën, ke lëgarinje e private. E thot, dyshojmë për pastrim parash. Po për atë kujtë pastrojën? Sigur. Të kujtë? Sigur u harua kjo punë. Që mu se harrojën sa ti e mgjallë. Jo, sigur u harua kjo punë. Po jo, po përse është kotë flusë sa punje. E para se s'ka asi lek. Do t'i kisha qefë shumë, t'kishe të dhana i kushe një mgjallë mjero kjo unë. Po s'ka kokrë leku, s'kemi shita si tullë më nga vaj. Ka 2 vjetë, Italia është bësi Greqia 2008. Nuk vinë më refugjat. Dhe këtë thotë më duket. Kush jetë ti më i aguri dhe? Një thotë të duket ty. Pse je zëmru me i litë këpeti? Që është kërë që i litë këpeti? Ka probleme pasurin e Murrizit? Se unë, gjatë kohës që kanë qenë, i ekspozuar politikisht, pasurin të eme heton i litë këpeti. Nëse veren, mos përputhje, ka drejta jo të arrezatoj vetë s'pak. Të arrezatoj s'pak. Jo policia. Dhe fillojnë jetimin nga 2002, 2007, 2010. Ose din, si që ma thatë ju që partijë ke qenë pushtet me medot, edhe ju keni faj, si media, dhe ajo agurit dhe ka minu që unë kam qenë deputet 2002, 2007, 2010, unë 2017 një, po, që thotë duhet i deklaroj këtë. Më përqenë që e taj, lirë si gjithë, si 5 milion shqiptarët. Si jam subjektatim pagus, aksionati kam deklaruar, për smaj përgjithsi, për shdo lapsus, gabim, apo fqe e taro që mund këtë kompanijë, një s'ka. Pra, u harru sepse ishte flus, përse harrojon. Nuk e harrojon, do t'i qoj, do t'i padis, e do t'mere me ta, deri sa t'jam zirë, se këna karë. Pra, unë, do doja shumë që ta filoni, të nësi kam thanë ati, i që delë përgjime italiane, i pastemi parave, se thot ka ardhë i letra anonime. Për qatë ka ardhë i letra anonime? Po më gjej lek, që ka ardhë e dyshim, do ka jenë në Ministri Murrizit, nga Putini, nga këtë dinë Talibanët, nga Kamorra, nga Totorina. I morën, i morën për të mjabë, po kushështë e kipi e po. Pra, po ta fillojnë, që i thashë për të bëjnë në letrë me emër, pëse pa emër, po ta bëjnë për ishë deputeti Lirbejo, që është në ketët kushtë me mu, për Vasilika Yuzin. E fillon të ta, e to është edhe, pa pa, si loj, shenjë gjikon që ka arë në letë në kërri. Pra, nëse spaku do ta nëzjeri këte, është vetë merit e spaku. E këte shohën televizijë, të që shikon të jadu, të që bëjnë ca ka të marë pozitën në nëzmi e hoqës, ca të ranit qeli si ke pati, që bëjnë si prokurorë, e shohët. Qurqili, një nërë burat më të menqëm, të këtyre 50 vitet fundit, nëse do të amullosh një gjallë dhe mos dalin tre kur, në e komision parlamentar, hetimor, që të shoshitësh, të asfumosh, jë shoshitësh. Që i le spaku në punë vetë shumë mirë bëjnë që i mori vesh publiku. Pra përveç efektit të publikimit të fakteve që spaku i dinde, unë nuk shofë që ka në i dalim ke kauza e bashës, që ka zbulu raketë në kjo, për ka bëjë brëmë në ujë me komisionin e tabakut, sepse gjitha këto dhe shumë herë më shumë se sa kaj, të të garantojë nga informacionin që ka mund, i ka në dosje e sekuestruar telefonat e disa individve, i ish ministrit, kompjutri, e më thetë thashe, e bëjë mujë, i vite sa jetim. Din shumë shumë ata, sa këto që broshtët që kanë gjuqë qytetarët për mjetë asaj afera. I din ata. I din që është firmas mërë në ditë 7 më takte e bërë këtu ati. A duhet i bënin publike? Unë nuk besoj që duhet i bëjnë. Spaku, jo komisioni. Për që ka vajtë sot kjo jurida ka takuar Begraje? Pse? Shefin në spaku. Pse? Më duke pa kuptim, anë më. Ju pa kuptim, është bjere keqe. E para, ne ime rubrik parlamentare. Shefi spaku të raporton parlament. Nëse ti si komision në timor me shumis votash, e menon që është nevojshme që a i të thirët në i seancë. Në komision... Ose të të kaloj materiale. Më thirë në seancë. Nëse ka materiale konfidenciale, duhet t'jenë pranishë vetëm deputet që kanë certifikatë sigurie të kategorisë A. Pra, te për sekret. Dhe pa media. Thirë në seancë, përse a i do vinë parlament, do vinë qeshorën, korik do raportoj. Se qdo vit vjetë raporton kuvent. Pa thirë e ti. Nëse jo, dhe komisioni ka vendos një... Në emër të komisionit të bëhet i takim me shefin e spakut, atëre duhet ishte kryetarë në kryetarë dhe sekretarë komisioni, janë tre. Këta përfaqësojnë komisionin. Më e mira do të ishte që ai të vinte në komision, nëse komisioni do... Po pa tjetër, nëse komisioni do të vendoste me shumicë votash, që e shiftet nevojshme thirrjen e shefit spakut për t'i thënë, se po ti isha unë kryetari komisionit e timor, do të shifsha ose do t'a doja një seancë me dyrë të mëllëra, me shefin e spakut, për t'i thënë, ore këta që kemi nxjerrë deri tashi ne,
i keni ju në materialet e juve, që mos rafi mujtë avash, puna për të kursy nafte. Kota, për lajmë. Dhe i do të thoshtë që, firmën e Ejnë Lagaç e kemi, kur ka firmos Damjani e kemi, këte që thonë ju të Verbona Sakës nuk e kemi, Belinda s'ka përgjithsi, kjo e firej nuk e dikam na jepni, pra për të se në fund fundit e gjithë puna komisionit e timor, se të nuk ja, këta e ka të rojë vetëve me komitetin qëndrojë të Enver Hoxhës që arrestoj ka të jazbin, në kuvend. Pra këto thonë që do thotë kjo rita të arrestohet, e do vinë vrapa të të vajnë hekrat të të i bret. Qabdo që të hetoj, kjo komision, i kauzës bashës, do të qoj material në SPAC. Prap të ke funit, ati do të qkosh. Unë mendoj që këta të SPAC-u janë më profesionistë se sa deputetet për hetim. Nuk në gjithë botët, organet e specializuar, si doktori. I doktor në i fshat që viziton një nga syu në vit, dhe i doktor në i qendrë metropol që viziton 100 vetë në ditët, është më profesionist kjo. SPAC-u ka, ata janë prokuror të i shkrim me trante, në i farë mjure, kanë një lit 15-20 vjetë punë, 30-20. Shumë herë më lartë në procedurën e timore, në basë kodit procedurës, se dhe komisionat e timore, një respektojnë kodin e procedurës penale. Por nuk vëjnë do të akuzë, janë fund të qojnë materialin, pra gjithë materialin voluminës, dhe e qojnë SPAC-u. Dhe unë po të isho të takrinë, se për të thonë, ore, këtë materiali e keni ju, se gjitha e leta dhe arxot, ku vendi i prendatë dhe shkete, shqiptuar të i paguj legë. Pra nëse ju e keni gjithë të gjitha shumë, ne qa shim lanë kose. Murizi, një përgjëdje, kanë ngritur një kaos tjetër bashkë që e keni për zëmër dekomunistizimin. Sta hasurit se e bënd të mamë? E para, nuk e morë sërëzisht, praj sa njof, nuk e morë sërëzisht, më kam kohë që si morë sërëzisht asë i deklaratët. Vetëm të qeshmen, e di që i thonë për qesh, dhe i bëndë si kur qesh. Problemi është që unë futa i ligjë në parlament, kur Basha iku. Dhe suflerët e Bashës më uacaruan shumë. A i ligjë mori 30 vota. Unë jam krenar për atë ligjë. Dhe nuk bëna ilustracion të tipit 96, as 97. Pra ligjë ishte fix kopje e ligjit Çek, Hungarez dhe Polak. Që qytetarë të njohin komunistët apo strukturat që famë keqen të regjimit, edhe spion të sigurimit, për të mos privohen nga e drejta e kandidimit, sepse shkele në cënoa lirit e drejta themelore njëri jo. Pra këte ligjë bëni, Çek, Hungarez dhe Polak, përveç Gjermanis, në Gjermania i pengoj për të qenë edhe mësus, për 10 vjetë, agent Stasit, ishë bashkëmëndurë Stasit. Po Gjermania është tjetër vend e ne i kooperative tipit lartë. Pra unë thash që të kopjoj, të përpikmi të kopjoj më të miren e ishë kooperativa tipit lartë, Çeki, Hungari, Poloni, pra blokut Varshavës. Dhe ata qëfarë bënë, në zia dhe para në Hungarika ka induar më duke 3% spion, nuk fitoj asnjë. Zia dhe dyta se mori i përsi për mojnë që ti dilte Horliku sheshit edhe u shmangat. Po jo ti shmangësh me ligjë. Pra duhet thua që në listën e Lullit, kandidon Mështu Murrizi, spion, Flutra Açka, spion, Zef Hila, spion, Monspa, spion, që ofësi i voton Mileti. Shpun kete, po t'ja bësh me dije, qytetarit. Që përsa të e kanë qeftë që ti votojnë, që ti votojnë. Pra të mos i pengoashe, kjo ishte ligje. Mi po këta acarun shumë se thanë, në atë ko, po t'i shiko edhi, se unë i kthej mrapa. E bën Kastile se ka bën marveshe me Ramon për t'hej Berishën, se është për antaj, si kësha vonën që kanë qenë funksionarë në nalke partia. Usa është përgjej, po të regojë e Miletit. Se këtu për në dalë e sekretarët e bërës për njekur për ndikë, mi gujim, është galatë. Ka ardhur puna që ndukë dhe në Berosa do dalë përsekutuar. Dhe dekomunistizimi, i artikuluar nga goja e Lullit, i cili gjatë gjithë mujtë qëtator 2017 në zinjesh si fundi kusis, nga priashta, jo nga mrena, kur unë kërkoja me ngurën që gjithë deputetet, nga Lulli, Myslimi dhe Berisha, shkonit e ka autoritetit dosjeve, për të plotësuar formularin, për të patur certifikatat e siguri e pastërtis e figurës, nuk belbëzon të eri për zverdheshin. Se mori asni, e, përvesht e jetë. Po pytit e. Kthej një mrapë shëritin ka pyt Genta Sulin në korrik të 2021-shit. Zoj, thash, nga zgjedhjet e 2021-shit të prillit, sa kandidat të tërgoj Monika, Lulli edhe Rama për të verifikuar, a e ma bë me dorë mund lorë zero, se po ta kisha unë takrim për të kërkuar për ata, e thash, nuk të ishin gjusë më të. Pra, problemi është që, ku se bën me fakte, dhe firmosat peticionin e famshëm, si ajo e teatret, si ajo gjakun gjutë kalit, tuk e unaza, e më the thash, me radhë, është talje.
Për po talu me ata që të vinë mrapa te, po jo me gjithë. Është, s'ka mas mosh në mrej, Luli, Gazja, ku dihun, Ledi. Se ku konsiston në fakt? Kotë është, shkotë. Këtë do e më pojë bëjë thirë republikë, jo, nuk e di sa ajtë në përfjetë gjithë. Një liqë të jetë liqë duhet të ketë sankcion, jo, duhet të ketë pengesa. Në gjithë, më s'ka për mund të keti pengesë morale. Bëja me dije publikut se qa shejtani ka qenë kërë që ti e shetë për shetë. Po mirë pra, duhet... Po kë, po se kaqe, thot, jo, kaqe duhet po, të ketë. Nuk thot fare, kjo asigja. Hitë, se s'ka në mend bëja asigja. Më në bëjë thirë në drejtë për drejti. Ta deputet që sot janë Benjamin Bashës. Dhe që kanë moshën 18 vjeç në vitin 90, pra që i përkasin datlinë 72-shi edhe poshtë. Na Flutra Aqka, Ramadan Lika, Zef Hila, Fred Gjaferri, ku di unë, Das Sula, po i përmend me se nështë harroj si emra, se s'po i qyri këtët fëltores, Edi Palokën, e Mont Spahën, e Tritan Qionë, Kasemin, ku di unë, Enkeledin, Gjelalin, Gjelalin, adi, pse para se të shkoj, pse duhet flasi kë, unë po e pash, që kë i detyron të deputet, të shkojnë përcojnë formularin dhe të majnë vërtetim në autoriteti dosjeve, për pastatin e figurës tyre, nuk ka nevojt bërë shohën një dhe përshë dekomunistizimi. Filojnë nga këj grup që ke. Masonej vazhdojnë këshilë komtare në kryesilë dhe në kryesilë e degjeve. Po se bënë dada? Se bënë dada? Ka në nëndë të spionë mrena. Nuk ka qarkë, dhe eftoj me bastë publik, nuk ka qarkë nga 12 qarkë që ka Shqipëria, që në listën që ka firmos zotëria, në 25 pilë, që s'ka bashkëpunëtorë të sigurimi të qytetit, mrena deputet këj. Eftoj publikisht, shkojt i gjeri. Nësim, pëse i kanë qef këto dosje dhe sigurim? Nuk e di, a i kanë qef, a i detyrojnë. Me që anë detyrojnë? Ustalar që i kanë patur, i thrasin prap, dhe thonë ti dojesh atje. I kanë të përdorëshëm, i kanë të nështruar, se ja u tonin dosje. Jo, sigurimi, tre qereku kanë vdekur, qereku janë me prostatë. Jo, jo, nuk e di se sa e informuar, por... Qiko, ata që mbaruan shkollën në 89-ën, sot janë 55 vjeç, kanë dalë pension. Po, 234 prej tyre drejtojnë kupolin e policisë shtetit, me që do të merresh me mu, 71 i kënë shërbim informativ, 23 i kënë drejtor drejtorie, mësa ne ke në gjukatë, në prokurorie, e, po të themë... Unë e ti jemi i moshë. Edhe po të themë edhe më kaja. Ata që kanë mbaruar deri në 84-ën, hajde dhe mund të kënë implikuar me kreja. Po në 84-ën e mbrapa, edhe po të vazhdoj shkollën e sigurimit, nuk fitoj instiktet e të parve. Nuk po më kuptojnë, nuk ka lidhe me instiktet, nuk them se sa dam ke ba Hasani, sa i zhe, ne flasim për parimin. Bashkëpunëtorë, sigurimin qytetit Shqipëria ka pas, nuk po më kuptojnë, pra për atyre, 156. Jemi jo, pa, jemi duke folur për oficer të sigurimin qytetit. Jo, po flasë për spionët. Që po marrë në pytje spionët, jo, spionët të varja. Ju intereson liderve t'i kenë me dosje për të pas. E pra, këtë po të them, pra, ju intereson liderve t'i kenë me dosje, se i dhe i thot, ti do t'jesh manikini. Dile, kam i denë që Berisha, po mos jesh me dosje, nuk të pranon fare. Ti do t'jesh megafon i jem, dhe i sepse unë ta nëzora dosje publik. I për ti do, ku t'le, merë plan pune për leje. Do leje është ku në më rrizit. Sa, me zot trash, me zot trash, me zot hold, me zot hold. Do leje është tre hendite, ti lesa me pages. Ta shi për, nuk e di, nështë a e marë, asë e marë me. Nga 28, dhe në ndë kanë qenë 32.400 veta oficerë sigurimi në gjithë vitet, armata e sigurimi në qytetit, të cilët kanë rekrutu 156.000 bashkëpunëtorë. Rekrutimet e fundit janë bënë në nëntor të 90-s, edhe pas murit ambasadave, ka patur të rekrutuar, pra bashkëpunëtorë sigurimi në qytetit, të cilëve ju vjen turp për të kaluarën e tyre, për që mos qitë men ke ardhë me sot, leja të ju ke qenë në Shqipundat, se nuk pra, nëse kjo e ka seriozisht dekomunistizimin, e para ka 9 vjetë kryet PDS, e dyta, ta fillojnë nga këta që ka sot grup, nga këto që i ka me vete, Benjamin të ti, ti lajtë atë Berishës, ato ti qujë gjithë spion. Ta fillojnë ke këta të vetën. Dhe ti thotë këtyre emrave që unë përmena, që unë nuk them kotë, të shkojnë të autoritë e dosje, dhe e ka të tyrim, pse këm gullun të këpartijë dhe demokratike. Se ju them në Facebook, lesve të gjitha palve. Pse s'tu për pësëndi? Uri pëse, s'ka thonë një herë që ka është turp, ti është me pësënd, po ti ke shërbi sigurimi, bërës janë krenarë. Ne në dhjetorë kemi qenë parti kundra saj, dhe gjatë gjithë kohës, edhe Berisha, fliste për antikomunizm, për dekomunistizim, për sigurimin, për armatën, për gjitha krimet që janë bëtë. Ne kemi të dyrim për balë shëkerisë, dhe pjesës që sësh me pësënd, për të mos patur me ato që pëse e ka krenarë, po ti ketë grupë dyre. Pra, për ne përdo, ta filloj ke këtë atë vetë, dje. Ta bëj prof të ju japi formular, se i pruni Simon Miraka me kërkesën e Murrizit, 23 formular,
Në 24-25 shtator 2017 është grup parlamentar. Mbetën aty formularët. Ju mbetën aty, por duke se i morën një grisën. Edhe zverdhë shkruaj, unë çdo mbledhje grupi, edhe me le, po, urdhoha që kujtës do të diskutoja në gjatë. Ato formularët për sigurim sa ti plotësum këta, po s'ke ndaj pun tjetër, më thashë, po jo s'kam pun tjetër. Se kjo e di që deputetët e prashin si misër. Është një kaos që e ke në statut me këmgullin e disa antarëve të këshillit kombëtar, Gent Malkos, mbështetjen time, Bisli Mametat, është nëni 56 statutit PD-s të Bulës, që bashkëpunëtorët që kërëjmë i shtetit që duhet t'jenë deputet, kryetar partije, antarë kërësie. Zbëto statutit. Kështu një dokra me këshu peticion që firmosit Kesheshi, ku diun edhe në Buz Lanës, apo se ku i firmosin këta, është mund të vazhdoj të gjenjë miop, që e din këte për udhëheqës mo, dhe faktor globalo. Unë shof, me qeni sinqertë, shof problematik vazhdimësin e Partisë Demokratike. Do më thonë, ndoshta do shkërmojët, do formohen, do ndajet në partitët të tjera. Se ke qënë një shkërmojët, që thonë ndoshta. Dari në partitë të vogla. Êshtë shkërmojë. Pra, unë po shpresoj në pasardhën e fitore tuajën, unë po shpresoj, nuk e di apo e vazhdon aventurën zoti Patozi. Unë po shpresoj që të ribohet, po për shkërmoj. Kam po ti ngjosh çai kanë thënë një tjetrit nga data 9 shtatore, këtë as mos kanë guxuar mi thon. Kështu që unë se di, është bukë thyr i themin e muzeqart, nuk jetet me pështym. Është bukë thyr. Bukë që ka dalë nga furra, është thyer në raft, është bukë kalkan, nuk jetet më. Se anë asë tjenë. Kështu që unë them që opozitarët, antikomunistët, se ka shumë, unë edhe herë tjetër në studion tuaj, kam thanë që i përndjekur politik dhe antikomunist janë dy gjëra krejt ndryshme për bindjen e muslimorizit. I përndjekur politik ka qenë dhe gjysh i Belinda Ballukut, edhe baba i Bashkim Shehut, edhe i jati i Fatos Lëbojës, edhe Daud Gumeni, edhe shumë e shumë tjerë, por që... Jo, Daud Gumeni s'ka qënë. Nuk ka qënë. Daud Gumeni nuk ka qënë. Nuk ka qënë burg? Ka qënë në burg, po s'ka qënë si puna e Beqir Ballukut, nuk vinte nga... Pra, i përndjekur nga sistem. Po, ose vinte nga shtresa e... Dakor, pra të përndjekur nga politika, ose armiki politika, kam qënë omë, po s'kisht e ligjma në 2005 për të qënë spaq mu, edhe nuk putëm pun. Pra i loj është, i loj vazhdo Pra, i përnjekur nga politika është ndryshe dhe antikomunist është tjetër ja. Pra, këtu e ka nga drutë është, ne të përnjekur dhe të të të. Se, fillun në natë, 2-3-shin, kam pas një nga zona ime, në patë vjetë Savica, i shkete hynje 4 vjetë në burga tja, Rafa, ndo shajti partijin, dhe kur doli, i thanë, je i përnjekur politikë. Be, se të thush, i përnjekur politikë me dy klasë shkollë, që as di e shkruja e kur korrja e anë gjatë e vije gishtin për 15 ditë s'dihet firmasje, qa politike mund bësh? A klerikët, klerikët e Shkodrës, klerikët kudo që ishin, pjesa që morën njës me intelektualet, edhe këta që u goditën, a ishte luf brylësh, a luf kjadesh me natyre, por që e kishin i denë se qishte politika dhe qëfar dojnë të arrinin viktima, nëse. Hisë e fulam Malshovën, Koço Tashkon, që ishin, kishin një vendim të artikuluar. Përse pjesa dyta i thotë të të arrestojnë, e thotë partija ime më arrestojnë, e thotë të vrasë, e thotë fërëmire, e shumë të verë kërdeska. Po si që është të qimë, si që. Po të ketë, e më shifë i soti, po të akthejmë pak, po të jetë se Vasha ose Berisha do të kishin fuqin e në verë, që do të kishin bëjnë tjetë? Mos e pyët edhe Rama. Po nuk ta mora Rama, se Rama vjen. Tjerë nga jo partijë dhe quatë normale. Kryetar i partijë që është kryu nga në verë në 21. Po, aty quatë normale. Nësë është në rezia një. Po të temë këta dy mo. Zotin Murizi, unë të falenderoj që ishe sot me mua, si gjithmonë një bisetë të këndshme, në të ardhme të besoj dhe është prapë pjesë studios. Edhe unë ju falenderoj për ftesën edhe respekte. Falenderoj dhe juve që në ndoqët natën e mirë.